Një tragjedi e vërtet vritet nga Bashkëshorti, një ish portier e njohur, oficerët zbardhin detajet e rënda dhe tregojnë çfarë gjeto në banesën e viktimës. Një ish portier e futbolli I Universitetit të Kansasit u vra nga buri I saj, u akuzua për vrasje të shkallës së parë për vdekjen e saj, ka thënë policia e shtetit. Regan Bips ishte 25 vjeç dhe u nda nga jeta në lule të rinis. Oficerët gjetën Regan Noel Gibbs të goditur për vdekje të hënën brëma në banesën e saj në Kansas. Policia tha se buri I saj 26 vjeç thiri 911-ën dhe u arrestua në vendngjarje. Policia tha se vrasja e Gibbs ka të ngjarë të ishte rezultati I dhunës në familje, por nuk pranoi të thoshte të mërkurën se si u vra ajo. Gibbs ishte portiere për programin e futbollit Jack Hawks nga 2015 deri në vitin 2018, një vendase nga Washington dhe antare e dy ekipeve të turneut NCAA gjatë karierës së saj në Kansas sipas faqes internetit të Departamentit të Atletikës së Universitetit. Mareku paraqit në gjykatën e qarkut të Douglas për një seancë dëgjimore të obligacioneve të martën sipas Kansas City Star. Ai mbetet në burg me kusht lirimi për $1 milion.